Po shohim edhe nga pamjet live fjalë e Kryeministrit Rama. Let me first tell you how grateful I am to all of you for your presence and how particularly humbled I am to extend a special welcome to Tirana. Prezencën tuaj sot këtu në këtë summit. Po kështu falenderoj presidentin e Ukrainës, Vladimir Zelenski, that you have made this trip to Tirana amid the vast responsibilities of leading not just your nation. Tiranë, mes përgjegjësive të jashtëzakonshme të udhëheqjes, jo vetëm të kombit e popullit tuaj, por të gjithë botës sonë demokratike në qendresën ndaj luftës që kaq mizorisht i është imponuar vendit tuaj, por që ndërkohë ka sfiduar në mënyrë kaq brutale botën tonë demokratike. Kjo është një luftë që as Ukraina e as bashkësia jonë e kombeve me të njëjtin qëndrim nuk e zgjodhen. Një katastrofë ngjitur nga zgjedhja e vendimit i vetëm një njeriu, i drejtuar nga një ëndër e vjetër e një të shkuar e perandorake. Prania juaj këtu është po kështu një kujtesë që ai nuk ja ka dalë, e që pavarësisht fuqisë së saj ushtarake e propagandës toksike, Rusia neoimperialiste nuk ja ka dalë të përmbysë qeverinë e zgjedhur në mënyrë demokratike të Ukrainës, nuk ja ka dalë të shtyp vullnetin e popullit Ukrainas të jetojë në një atë vetë lirë të pavarur e demokratik. Nuk ja ka dalë të shtyp të vërtetën. Kontrasti nuk mund të jetë më i fortë se sa kaq. Vladimir Putini donte ta fshinte Ukrainën nga harta për çështje ditës, por sot Ukraina është më shumë se kurrë ankoruar në Europë, e besoj edhe më besim plot se kurrë për fatin e vet europian. Hetë sytret kësaj tryeze, shoh fytyra të njohura, fytyra miqësore, pas një historie të gjatë luftrash, konfliktesh, marrëdhënies të ngrira, të gjithë ne këtu në Ballkanin Perëndimor jemi bërë bashk për të paktën një dekadë, për të takuar, për të folur për sfidat tona, për të planifikuar të ardhmet tona. Pavarësisht asaj për cilën ende mund të mos biem dakord. Për të parë përpara, në vend se të shohim pas historinë brutale të dënasive të përgjakshme që na kanë mbajtur peng për kaq shumë brezni, e ardhmja që ne në Shqipëri shohim është ardhmja përbashkët, ku jetojmë në paqe me fqinjët, ku punojmë në bashkëveprim me partnerët tan e qëndrojmë në miqësi me botën. Prania juaj këtu, zoti president, a bën thirrje që të pranojmë diçka me një rëndësi të jashtëzakonshme, që e njëjta shpresë që na ka bërë bashkë ne përgjatë viteve na bashkon tani më me popullin e Ukrainës. Sa po kemi shënjuar për vjetorin e dytë të zymt të sulmit në shkallë masive të Rusisë kundër Ukrainës dhe kryeqytetit të saj Kievit, e jemi këtu të përtërim solidaritetin ton e mbështetjen për Ukrainën e për popullin e saj, juve zoti presidente, të gjithëve atyre që vuajnë sot në Ukrainë. Duam po kështu të përtërim thirrjen ton për Rusinë të ndalë këtë luftë. E duam të përtërim angazhimin ton ndaj paqes, një paqe e të drejtë mbështetur në kartën e kombeve të bashkuara, të së drejtës ndërkombëtare e rezolutave të asamblesë përgjithshme të kombeve të bashkuara, një paqe që respekton Ukrainën dhe të drejtat saj. Mbritemi këtu për të rikonfirmuar se mbetemi të bashkuar në përgjigjen tonë, mbetemi të vendosur krah Ukrainës përballë kërcënimit, një kërcënimi mjaft real ndaj sigurisë së Europës dhe rendit global. Jemi po kështu të vetëdijshëm për kufizimet tona. E them herë pas here, ja them miku tim të dashur presidentit Ukrainës se sa të vetëdijshëm jemi. Ne vetë nuk kemi kapacitetin për të ofruar nivelet e mbështetjes financiare e ushtarake për cilën ka nevojë Ukraina për të mbrojtur si duhet veten e popullin e vet. Kështu që më lini të kërkoj gjithkujt këtu të bashkohen me thirrjen time për anëtarët më të mëdhenj e më të pasur të bashkësisë tonë demokratike për të njohur rolin e tyre. Mbijetesa e Ukrainës si një shtet i lirë, i pavarur e demokratik e si bastioni i lirisë e Europës në tërësi paret nga mbështetja financiare dhe ushtarake që ata
së pari mbi të gjitha ofrojnë. Kjo mbështetje nuk duhet jetë peng i politikave të brendshme, dritë shkurtra a i bonesave burokratike. Mos u gaboni, Ukraina nuk po lufton veç për veten, por për gjithçka në cilën ne besojmë, për cilën qëndrojmë e punojmë. Ka atje te i disa oportunist cinik se të ndihmosh Ukrainën në qëndresën e saj ndaj ushtrisë pushtuese, pengon kauzën e paqes, por atyre duat u them sot se mënyra për t'i dhënë fund luftës nuk është të çarmatosim viktimën, por të ndalim agresorin, agresionin e tij. Të shpërblesh një agresori cili anekson territoret e një vendi sovran, duke çarmatosur viktimën e agresionit, nuk sjell paqe, shtron terrenin për më shumë luftë. Të ndalosh Ukrainën në vend që të ndalosh Vladimir Putinin, e shndërron paqen mbështetur në shpërblim për agresion, në një bazë legjitimimi të një agresionit më tej.